Nisa me tho, po thesha po t'erdhë. Na ke qitë në provim, marë, duhet me mendu gjatë. Ja, me vete s'ban me marrë. Do kam i marrë me vete, mund ja, se prisha. Ku ti shku menja shejtanit? A bëshe, a bëshe dreqi. Jeni? Unë jam Qazimi. Qazim. Uh, e kam një pyetje shumë të thjeshtë sot. Me çka je mirë Qazim? Tash më bën gjë. Okej. Ngam, është e bardhë si bora, mm. por nxehet kur del dielli. Është e bardhë si bora, nxehet kur del dielli. Na ke qitë në provim, marë, duhet me mendu gjatë. Unë e di që ti e di. A naj lule si? Jo. Si, si del mas dilli. Na ke qitë provim keq atë jonë. Ti e ki marak. A thu edhe ashtu vidina? A, ja që ta e di sigur që i ki marak. A ki edhe ti? Bile thu, unë e jo, unë se kam shumë marak, ama ti e ki marak edhe ti thu bile o më knaqi. O, më dit, ja. O, qa më thu? Ha, edhe s'ta dit. Qa bre, edhe ti prish dhamë, se ftohta. Ja, jo, jo, dhamë ti nreq. A e rregullon me ta? E, na vite me... Menu e, unë e di që ti e di. Pa, masi e di të pe di edhe une. Jo, jo, unë e di për veti, ma. A kallëzohet ti pas me di, jo? E, na ke qitë në provim me këtë punë. Vëllai, si gjysë provimi. Unë e di që që ata e din ti. E din këtë njerëzit, po. Po që për momentin nuk po vjen aja. Jo, jo të lutë se vjen. Thuj ti në vjen nga la la. Po, hajde, hajde. Hajde, hajde. Kush është e bardhë si bora? E bardhë si bora. E nuk e shkrin dilli, po e nxe. E nxen. Po, e vok. Që që? Po, vëlla. Po, e po du kam i marrë me veti. Ja, me vete s'ban me marrë. Po du kam i marrë me veti, mund ja, se. Se prisha. Me marrë me veti që ata prishat. A thu mra. Po, vëlla. Mos qilla para Po, kullore. tjetër që adroqa. Para kullore. Ja, ja. A je e vakta? A, i vakta. A, ko do resa? Ku ti shku menja shejtanit? A bëshe, a bëshe dreqi. Qyre. Po si bë. A di kush a? Ja. Ata tham? Thuje se ke ditë Qysh më ti bre? Po nisa me tho, po thesha po t'erdhë. Jo valla derdha. Valla. O zemër. Kalo mirë. Oh, plak, plak, po shejtan.